4 muaj pas vdekjes së tij, ringjallet Mirushka Bashi. Vajza bën situatën e vështirë. Në një intervistë televizive, përpara se të ndajë nga jeta, Mirushka Bashi shprehu dëshirën se kur të vinte në një djalë i vajzës së tij, Mendit, të quajë Is, një situatë e cila në fakt do të paraqitej si një nder ndaj Isa Bulletinit. Origjina e aktorit ishte nga Gjakova dhe dëshironte të ishte pjesë e Kosovës dhe të ruajë në këtë mënyrë në familjen e tij. Mirë po, ndarja nga jeta e artistit të madh ka bërë që mbija të vendos dhe të ruaj vazhdimsinë duke i vendosur djalit të saj emrin Mirush. Mendi ishte e ftuar në studion e rutinës të televizionin Klan dhe ka rrëfyer sepse nuk ka plotësuar dëshirën e teatrit. E pyetur nga moderatorja Rutina, e cila tha se kjo ishte dëshira e teatrit të saj, ajo është përgjigjur. Mirush, është emri i Matias Mirush. Mirushka Bashi ka dhe mbiemrin, po të ishte Mirushi akoma mes nesh, unë ndoshta, ju ndoshta, po me siguri do avia emri nis. Por nuk mundem që të vendosja is në qofë se unë besoj në vazhdimësi dhe për mua kjo është vazhdimësia. I mbiro shumë i vogël tani dhe është vetëm një muaj gjysmë. Nuk e kupton vlerën dhe historinë që mbart me vete ky emër dhe fatin dhe krenarinë që ai do të mbulohet me privilegjin që do të ketë me vete. Është shprehur ajo.